që të të tërhiqet, po të kemi parasysh që jemi një shoqëri ku e shoqëri e vogël, 2 milion banor, një fen ditë, domethënë, po të kemi parasysh pushtetin e madh që kanë pasur këta persona, domethënë Berisha, Rama, Meta kanë vendosur në gjatë kohës tyre në pushtet kanë vendosur prokuror, gjyqtar, pra duket qartazi që të tre nuk e arrin të ta perceptojnë, do të që mund të jenë në hetim. Që mund të jetë përpara drejtësisë në mënyrë të drejtë apo të padrejtë, le të vendos drejtësia, por të përballen me të. Do doja të dija një opinion për reagimin e Metës. Për mua është, domethënë, impulsiv i jo proporcional me gjithçka që mund të ketë zoti Meta. Pra, është hera parë që shikoj zoti Meta të dalë në jashtë tyre kufive. Nëse si president ishte një lloj barriere dhe betejën e bëri me Ramën duke bërë deklarata të forta, të ashpra, domethënë kur vjen puna pastaj në diskutime të tilla apo në rima spaku të rodhagu, më tonë, duket sikur gjithkush për nërë që e shikon, thot, arre, ka qenë president i unë, kryeministri i unë, ky i cili flet me këtë dhe gjuhe për një institucion, i cili fare qartë, ne e dim, që nëse s'do ishte shëpa dhe bëje e mbrapa, me shumë gjasë do ishte thyrë, si që kanë dollur me pukurit e tjera që kanë lënë zvarë që është jetë pa fund me për politikanët. Kjo që besoj se betejën e kanë me ata që duan nxjerrin pa në përfundimisht që zyrtarët tu janë ajo të bie miti i paprekshmërisë. Jo, e kuptoj, po qasja e Metës nisurën nga paraqitjet e tij në Facebook. S'është spak ligjore, shiko. Qoftë zoti Berisha që i përgjigjej spakut nga zyra e Partisë Demokratike. Qoftë zoti Meta që i përgjigjet dhe kur këto reagime kanë ardhur sidomos pas thirrjes së zonjës Kryemallin në prokurori, pas thirrjes së mamas së zonjës Kryemallin në prokurori, pas lajmit që janë rrëmbyer në selinë Partisë të Ri serverat dhe dokumentet tjera, domethënë duket një shqetësim shumë i madh.